I shefi agjencisë së sigurisë ushtarake serbe Momir Stojanović thotë se mbrojtja e Radojit Çiç është skenari serbisë pas pretendimeve të prokurorisë serbe se organizatori i sulmit terrorist në Kosovë Milan Radojit Çiç ka siguruar armë nga Tuzla, reagoi Serbia. I shefi agjencisë së sigurisë ushtarake të Serbisë në një intervistë për Nova.rs ka thënë se dyshon në versionin e ngjarjeve të paraqitur nga prokuroria. Stojanović thekson gjithashtu se në të gjithë këtë çështje vazhdimisht ka përcehet një fakt. Të gjithë mbajmën kur është shfaqur historia për Brigadën e Veriut, çfarë është Brigada e Veriut, kush janë këta? Nuk është e vërtetë që nuk e kemi ditur se disa të rinj në veri të Kosovës organizohen ushtarakisht. Prandaj mendoj se është shumë më mirë të tregojmë menjëherë gjithçka që dim për organizimin ushtarak të serbëve në veri të Kosovës në mënyrë që autoritetet e kësaj të fundit të mos na lëshojnë her pas here ndonjë filmim, përfundon Stojanović.